Luajti edhe bashkë me Lopin në garat ndërkombëtare. Nis kjo përballje. Parët luajnë me topin. Listët e Lopit. Parë në atë ndeshje. Qëntash, Godet Alidema. Qëndrore është Pret Maloku. Osti i parë serioz. Kogja Psir Pati. Top. Tahiri, Limoni, qojmë tash, Ajzera, i godet! Arrin të ndalë qari, që rasti par. Nuk isha duke thënë që edhe në pjesën e par, ndaj. Qojmë tash, Limoni, më mjatë mire me nduar kjo, i ro, godet! Shumë afër ishte. Simonovski. Ta është një mundësi e mirë nga kroj majt me Blakqorin. Luan merë ditë Tahirin, lëvizje mirë Tahirit, goditje! Ka qene letë për Qoric. Edhe njerë, lëvizja shumë e mirë e ardit Tahirit. Por në për të është ashtupi. Alidema. Fmir Luan me Davalos, shini. 4 kunder 3. Davalos gjuan vetë, fiton kornerë. Simonovski ta kontrolloj si që duhet, mundësit nga kroj djatë tani me kapitjenin Idrizi. Harkon Idrizi, mundësit shumë e mirë kjo. Në fundit ka luajtur kapitjenin Suculli. Alban Shilova ishte ajtë që goditi, shene do të mund të ishte jashtë zakonisht rezik. Tane ka mundësin. Vizje mire Sadriot. Daj Blakqorit, Sadriu ta, shohem, Davalos, nuk arin të ndalë të top, mundësi për Shabanin Godas. Fiton vetëm korner, është i shtati. Pari, to për Ajzera e i para, i mazinata shumë e mire, Asharit, mundësi ta, shakimi penaltia, bosht folkë. Kartoni kush direkt, për bërgjirin Qoric. Gjitha të nuk është penalti. Ligani Bërdema i pret nga varë që stik për kryezion. Qoric nuk arrin të ndalë si duhet të top dhe është jashtë 16 metrë. Shiet qartë. Me gjitha të Lopi mbetet me një lojtar më pak. Portieri Marian Qoric është përjashtuar direkt me të kuq për këtë ndërhyrje. Qëntash, cilë është vendimi? Gjo se anullon kartonë në kuqë, qojmë. Nuk është i kuqë, kartonë vetëm i verdhë. Për Qoric, shpëtonë. Djani i skuadrës së Lopit dhe nuk ka penalti me gjosë. Ta shangesat janë nga ona e futbolistëve vendës. Por, mështari kryesor ka vlerësuar se ky nuk është kartoni kuqë. Apo jo, si të qovë, qojmë Gjani Ashari, pret portieri, rast shumë i mirë për intelektualet. Sërish kryezio është në rast të mirë, me gjitha të ka qenë fall në sulmi. Betet 0-0. Ja dhe njerë, pret Qoric. Në citë mirë ishte. Një nuk ndryshoj diçka. Qojmë nëse kjo do të bëj, që rezultatit të ndryshoj. Mundësi e mirë Simonovski gjuan me të parën. E të mgolla otë. Mbi port i shkoj. Ja dhe njerë, kemi ka qenë mjafti mirë. Por, tëtë disiplin mjafti e mirë nga skuadra Lopit. Qojmë tash, mundësia shumë e mirë. A do të arritë realizoj Fazliu. Shumë ofër ka qenë goleot. Shënë këto kombinime fantastike ka qenë. Vucaj ishte Kryeziu, Blakqori. Në pas kjo topi Fazliu që shkon shumë. Simonovski me të parën luan krab me Fazliu. Në mund tjetë rasti mirë kjo për skuadrën. Vendës se Simonovski mbi portë. 4-5 minuta, 4-5 raste për skuadrën. Shumë interesant. Ka
pasur jashtëzakonisht shumë goditje nga futbollistët vendos drejtësorit, por shumica e tyre kanë qenë qëndrore. Shini mundësin që ka tash Llapi, a do të realizoj Maliqi, 0-1. Rasti i parë konkret në pjesën e dytë. Lakshori u mbet këtë top. Më pas Sadriu asiston për Adem Maliqin, i cili e çon topin në rjet. Po e mban veshin i Bërdemaj, do të dëgjoj asistentët e tij tek VAR nëse gjithçka ishte në rregull me ndërhyrjen ndaj Blakçorit. Shin edhe një herë dorën e majt të Sadriut në qafën e Blakçorit. Ja. Shohim si do ta vlerësoj këtë i Bërdemaj. Në këtë moment që po vlasim, rezultati është 0-1 për Llapin. Ja. Pamja është e qartë. Shohim cili do të jetë vendimi. Ka që edhe Betim Haxhimusa është futur në lojë. Nga kjo që po shoh jashtë kësaj reprize. Ka qenë momenti duelin me Sadriu të Blakçorit. Vdojnë të shohë pamjet. Jani Bërdema edhe konsiluat me treshën e gjyqtarve që janë në kombin e VAR. E thësht Batatina pret vendimin. Cili është vendimi? Është faull. Ankohet fort Batatina. Është anulluar goli. Karton i verdh për të. Tani vjen edhe i Kuqi. Ta 87. Karton i Kuq për Tahir Batatinën. Ankohet në vendimin që ka marrë Vigani Bërdemaj. Tjetër me Kryeziu në të majtë. Këton të kaloj Kryeziu. Ja del. Ka karton të verë. Do tjeti Kuqi për kapitenin Idrizi. Jështë 101 minuta. Për këtë ndërhyrje kapitini Idrizi përjashtohet me kartonin e dytë të verdh. Yej. Bërdemaj. Asnjë. Pa gola përfundon përballjen mes të Dritës dhe Llapit. Me shumë raste, sidomos për Dritën në pjesën e dytë, drama e vërtet në këtë pjesë të dytë mes tyre skuadrave.